Një tjetër mënyrë për ta qetësuar shpirtin është mirënjohja. Mirënjohja nuk është thjesht të thuash një faleminderit në mënyrë të sjellshme. Jo. Është një mjet që e programon trurin ton për të parë si mundësi pengesën që na del përpara. Nëse ju çdo mbrëmje shkruani 3 gjëra, të cilat mund t'ju duken të vogla, por këto 3 gjëra juve ju kanë sjell buzëqeshje. Si për shembull, shija e kafes që ju i shijoni shumë, ndalesat e vogla për të bërë një meditim, një qetësim shpirti, një bisedë me një mikesh tonën që na jep pozitivitet dhe na ngre nga ana shpirtërore. Ose thjesht fakti që vemi në një shtëpi që na kënaq shpirtin kur kthehemi.